Bashkëshortja e opozitarit rus Aleksej Navalni, Julian Navalni, deklaroi para Parlamentit Evropian se Vladimir Putin është përbindësh. Bashkëshorti im kur nuk do ta shoh se si do të duket e ardhmja e Rusisë, por ne duhet ta shohim, tha ajo. Do të bëjmë më të mirën që ëndra e tij të realizohet. E liga do të bie dhe ardhmja e bukur do të vijë, shtoi Navalni. Ajo vazhdimisht po duartrukitet, ndërsa mbante fjalimin në Parlamentin Evropian. Me raste gjatë fjalimit, ajo ndaloi për shkak se u pushtua nga emocionet e shpeshherë edhe lotët. Navalni theksoi se përbindësi Putin nuk do të mundet vetëm përmes sanksioneve. Vladimir Putin nuk mundet vetëm me sanksione. Nuk kemi të bëjmë me një politikan, por një përbindësh, shtoi ajo. E veja e Navalni të quajti presidentin rusë si kreun e grupit organizuar kriminal që ka klyshët për rreth ti. Janë 10 milion rusë që janë kundër luftës, kundër Putinit dhe të keqës që ai e sjell, shtoi ajo. Nuk duhet t'i persekutojmë, përkundrazi duhet të punojmë me ta, theksoi bashkëshortja e opozitarit rusë që humbi jetën Aleksej Navalni. Gjithashtu bëri të qartë se Putin duhet të përgjigjet për luftën e filluar në shtetin fqinj Ukrainën, si dhe për vdekjen e bashkëshortit të saj. Vladimir Putin vrau bashkëshortin tim, ai është torturuar për 3 vite me urdhra të Putin, tha ajo ndërsa i dridhej buza kur fliste dhe fjalimi i saj u shoqërua me duartrokitje të pandërprera nga eurodeputetët.